Darkat dhe drekat festive shtojnë konsumimin në çdo familje, ku më shumë e ku më pak sipas mundësive. Si rezultat, më shumë mbetje përfundojnë në kontenier dhe kosha. Gjurmët festive nuk kanë munguar në këtë 2 janar në qytetin e Durrësit. Nga një vëzhgim i bërë sot në rrugët dytësore të qytetit, shihet qartë se mbetjet e tavolinave kanë përfunduar në rrugë. Dhe pse pastrimi i qytetit është bërë, kontenierët janë pastruar, qese me mbetje janë hedhur shkujdesshëm në rrugë. Dhe aty ku ka mbetje, ka dhe qenë endacak. Ky është imazhi që vjen sot nga zona e Kodërvil, në qytetin bregdetar, ku emri kësaj zone nuk ka asgjë të përbashkët me atë që shfaqet në këto pamje.